Autoriteti Kombëtar i Ushqimit dhe Porti i Durrësit kanë sqaruar se janë kryer të gjitha procedura dhe 26 tonët e mishit të pulës me salmonel, të cilat do të nisen drejt vendit të origjinës. Burime nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit dhe Dogana e Durrësit kanë theksuar se janë kryer të gjitha procedura dhe nesër mishi i bllokuar i pulës do të niset me tragetin e linjës së kontinierëve drejt Brazilit. 26 tonat e mishit të pulës të infektuar me salmonel pritet të kthehen nesër në Brazil. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit dhe Porti i Durrësit sqaruan se janë kryer të gjitha procedurat dhe 26 tonat e mishit të pulës me salmonel do të nisen drejt vendit të origjinës. Burime nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit dhe Dogana e Durrësit theksojnë se janë kryer të gjitha procedurat dhe nesër mishi i bllokuar i pulës do të niset me tragedinë e linjës së kontejnerëve drejt Brazilit. Ngarkesa për 26 tonë mish pule u bllokua nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në pikën e inspektimit të fitar në Durrës më datën 3 maj, pasi rezultoi me pranitë të salmonelës. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit kishte 2 mundësi zgjedhje: të azhësimit të mishit të pulës të importuar që rezultoi infektuar me salmonel, ose kthimi pas në vendin e origjinës nga ku ishte importuar. Pas kryerjes së procedurave shkresore, autoriteti doganor me dekorci të përfaqësuesit të firmës importuese në Shqipëri AMG vendosën që ngarkesa me mish pule të niset drejt Brazilit. Sasitë më dha të mishit të pulës dhe derit të importuara nga Brazili kanë rënë në muajt e fundit në sitin e kontrolleve pas alarmit në sistemin alert për mish të kalbur që Brazilia eksporton drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Shpesh konsumatori shqiptar ndjehet i rrezikuar nga ushqimi pa kontrolluar. Duhet të jetë ky autoritet që duhet të rrisë kontrollet për të siguruar konsumatorin shqiptar për atë që konsumon në tryezë dhe të shmangë rrezikun e ndonjë sëmundje të mundshme nga ushqimet e pa kontrolluara.